Do me thonë tash si pas aty në që i lexen ondrat, migro kjerët është mirë. Ama durët në vëllan nuk banë mi po, a i ke po durët në vëllan ajo? Jo, më doket si ke po, jes, ma merë mena, se atërës si shkon mirë dishka. Jo, së di. E, këta Jo, njerës tjeri ke po krejt. Ftyrën e shëfirit, a mëse ke po? unë jam këtë iga. Ati qeter që t'kam shumë. A, jo, se kom pa. E, qëto është plus. Se me pas po ftyrën ati shëfirit, ajo kon hasë mytë. Dhe me thonë, aja është vajzë është aja. Që aja gjelozën që ti me qatë djallin zemrën një hangsh. Aden që ke folë në telefon, dhe me thonë, dikush është të taqu të i nati. Edhe qaj me kamion, aja është shoferic normal, jo shofer. Por nëse, na i thëjmë shofer, si shoferave, si shofericave, shofer. Edhe në momentin që ta kam shu, dhe me thonë, aja po të dënë të keqen. Pse se s'po dënë diqysh ty me të lonë me Po me qatë. ato, Qa ta, me qatë që po dush mja ongër zemrën, ja po dhe në mirë, pensë sa bajt. është E kështu dikur. që, si njerës, zotë ish peshtoft, Po po të atë që ta thosh, kanë ino. unë një familje ore tatina. E një familje ore tatina, e di që shumë këshur si këthi, kështu. Gran. Kështu po du, po du. E qëto, tash, unë veç përdu me të thonë, mos u mërzit shumë, kjo është veç një hondër, po Kush më kujdes. mërzi të na? Kujdes O, se, për shembul, më si da të përshpishtu e në thirjet mos, për nore më zë. Hej, e tani, hasëm këka, hasëm është, hasëm. hasëm, hasëm. Kështu që hasmi nuk ka shka të bën kur gjon, ose me fol mas shpinës, ose me të dëftu në ndër, për ndryshe, Shqyrë që se pas në poftyre, na. nuk ban mja po ftyrën, se mësa një nëse, në kësi rase, qysh të thejnë, Ka të kisha avon po, asta, ti kisha po bile mangë shmutin. mundër me thonë, mundër me thonë, mënër me thonë, do me thonë aja, amo edhe unë e jam i kësa i disë. Që mos më Ej, mërzit. na fali, Apo ja. na të regojsh kush është qaj që është sekret. Qëto, më ka bo dhërot vejsa. Shumë respekt. Shumë për mëndë. Kja është manover njërë, mi ikë situatës, dhe më thonë, kështu që i ka ikë njërë profesionale. Jo, më në me ikë, kam ju një po aju ma më shaj. Mire ki. Qashtë. A një për të Je, përshëndet se onë e majsur, stekaj. shumë faleminderës për te, Jo, të më rëjtë i madhë i sanë, Zotë. sot. Vëllë. Faleminderës për te, të Jo, rëjtë i më madhë i sanë, Zotë. sot. Vëllë. Jo, malësorën, po e kini besoj, malësorën, të falëndërë shumë për zemrës, trupit të i madhë i Zotë, Vëllë. e faleminderës shumë së të harëj me të mira veç. Jo, më Kalo sanë. mirë natën. Jo, faleminderit Ciao, e ciao. kje. Ciao. Faleminderit e dije. Ai. Po sa mirë më ka libre, o brez di qaj i kufta sajna. O studio mi les qaj kisha të dur të arta. Sti, sti, sti. Shumë bre bukur jem, bo, sot, sot. Pi bi vetin mësish. Dhe të me lotë si të adham. Se hongra por zitë dy që bo pa edhe dhe dhu. Ola jam ka hosë i gjohë, ja së përma 1%. Asë për du me lip me dëpsu bile heqë, së përma pa ola. Qa ke aja më dëpsu, ha, që një. Hej, du me ju vejt diçka njerës. Qysh du të me ba? Ka të vjen ira që bau pa. A, s'ko.
O njerë s'kom ponër, për i me po veqja funta, më së tëtë një. A më kështu ka njerë, kom ponër të bo aksident, edhe si groj fërë të kirit, për që ta. Zë një mërë, a kur të kina në gjellë, në zëtën a mërë shpjetin. Bina o ko falim ndirit. Hej njerës, a dhët me bo elektrobakti? A dhët me bo gjondren, dhe analizat gjondres, ka vjen me kështë, që jam të thonë, me kështë gjondren, ka vjen trashësia, a duhet, a ban, a dolin analizat me të kalzu. Gjodrën të rëjde, që a i thujnë. A ta qisin atë se po du me shku nejser me provu. O bujo, faleminderit. Valla bujo, allal të ku për një video, ju video për në live je kanë. Me ata dë që pëhin live, njona me shami pëllin ftyre me gjithë shka e sene. Qas po bojnë? Po i pishujnë duke tjashtit, se ata tjashtit qas po bojnë njerës. Mi po do që gjuhe na përleq, do me uj, do zdi qka të po të bo këta, qas po bojnë. A se këm hek bëk me i qina? A se këm shinja? Se ti valla. Hej njerës, endokrinologe. Qka është aja i drenica? Se di, qa është? Natën e mirë, ora 12. Gjumë të ambel, ju dua shumë. A si doktora s'kina na, s'njuhu. Për hormone, së di valoj. Vitë shkrujon privat, kalzam se s'marrë veshme. Këngë faleminderit. Po më i ka. Po s'kam një kor. S'kam një kor. Kor s'kam një për që ta. I ka njerëzën e natën e mirë gjumë ta me lëndrat e bukra. Ervin faleminderit në mytën mizat. Natën e mirë gjumë ta me lëndrat bukra krejtve e shijum nejser. Bye. Më puqikini njerëz. Tëngë.